Uh, si ra policia britanike në gjurëmët uh, e tre të dyshuarve kryesor? Ju, ju mbaroj shpejt e arratia, të temi kështu. Për hirës zvërtetës, profili politik e ardhja një kulet uh, në vend që të bëjë gurë varri për këtë dosje, uh, ndimoj shumë për zbardhën e sajnë kore kore nga policia e shtetit. Do të apërnëm që policia këtë herë ka bërë punt mirë, në personalisht kam qenë skeptik që kjo gjëngjarje dë zbardhe, madhe dhe në të studio e kam përmëndur, për shkak të dinamikës saj dhe kompleksitetit saj, kundër thurëshin politika, gjakmarja dhe biznesi. Pra ishte një trinom shumë i vështirë për të zbardhë nga, nga nga policisë shtetit, por nga informacione që disponojnë nga policia lejës dhe nga kontakte që kam atjen të arren, është që jetimet vjojnë pasi dyshojë që në lejës ka dhe personat dhe tjerë që janë të përfshirë në të njarje. Po flasim për një zonë njërë shumë vështirë si lejëra dhe shëngjini, dhe mbi gjitha zona ku kanë vepruar pasi janë aratisur, pasi kanë kryer vrasin. Zona ka ka rejgjit e mes lejës dhe shkodrës, ka që një zonë mjaft problematike ku ka mjaft element të, të inkriminuar. Duhet kemi parasysh që ka qenë histori mjaft e njërë aeroport i gjadri që është vetëm aty pranë kur njëse avionet e drogës. Pra për të kuptuar që të zonë edhe policia shtetit nuk e ka pasur kur në në kontrol të plot, edhe është e pa mundur e, që pes vrasës të uaj, s'pashku me një shqiptari cili kishtë i kur 13 vjetës nga lejësha, kanë ardhur dhe kanë vepruar në atë zonë pa pasur garanci për të eliminuar një personalitet të rëndësishën të zonë e lejës klas në aspektin politik edhe në aspektin e si përmarjes. Në për hirës për të edhe së shërisi, besoj që gjithë nga ka kapur për pa përgatitur të pak të ne që mbulem zhvillimet e kronikës zezë, por dhe zhvillimet politike në gjithë vëndin, është një gjarja që nuk ka dodo më për para. Ne kemi patur raste kur vrasës tuaj kanë ardhën Shqipëri dhe kanë kryrë një gjarja shumë i njohë rasti Salvatore Leticias i cili në 2015 dhe në një kohë kur Tirana ishte e blinduar për shkak të vizitës së Vučić në Tiranë, u bë pjesë një masakrë tek materniteti i ri me një bilans për 2 të vdekurish dhe 3 të plagosurish. Është i njohur shumë edhe rasti i një ish special grek, Eftimiu Eftimiu, i si cili ka marrë pjesë në vrasjen e Devi Kasmi ku ka qenë në rolin e ekzekutorit, edhe gjithë bashkëpunëtorët e tij kanë qenë shqiptar. Këto ngjarje kriminale, këto dyja që përmenda kanë patur emrues përbashkët përgjithsisht prishin e pazarëve drogës, por rasti leticës, përpshqia dhe gjakmare. Ndërko, kjo është rasti i parë, kur një skuadrë me 5 vrasës të huaj vjenë Shqipëri dhe finalizon një ekzekutim mafios për logaritë të gjakmare. Autoritetet në lezhë kanë dyshime të drejta që ata, saj përket, saj përket kontrolit të zonës dhe saj përket garancis për të dal nga ajo zonë, kanë patur dhe kontakte tjera në zonë e lezhës për të pritë të verifikohen dhe të dalin detajet reja. Dere tani duhet kemi parasysh nuk kanë folë rende familjarë të Ardian Nikullajt, është e sigur që ata dinë më shumë se sa dim në gazetarët, por ndoshta dinë më shumë se edhe nga se pista sa din... Sepse një nga pisat është hak marja. Edhe hak është pista që është dokumentuar. Për jështë vërtet dhe së qënë fillim, për se si që gjithë rëmë dakord... Por hetojtë paralelisht edhe në pisat tjera. Jo, pistat e tjera që hak është pista kërësore, kjo është e faktuar. Që personat kanë marë pjesë në këtë vrasi, kjo është e faktuar. Por, po hetojnë persona që i kanë dimuar për që kanë një huri për kontrolin e zonës. Tashë, nëse, okay. nëse shërbimi sekret, nëse shërbimi sekret nuk pat informacion për këto shtetas që le vizën të lirë gjë gjithë sa i në përlejsh dhe shëngjin. Nëse policia shtetit, polici zonës nuk pat informacion. Njerëzit e botës krimit në lejsh, përgjësish kanë kan informatorit e tyre përthuajsi në gjithë zonë. Dhe shpesh herë në shumë raste, kanë informacione edhe më më të sakta se policia shtetit qoftë për parandalimin e njëjarëve kriminale ose për persona që kanë marë pjesë në njëjarëve kriminale. Për nga dinamika është një vrasje Uh, jashtë zakonisht të arrirë për hisë vërtetës, pak kujt mund të shkonde nërmën që një grupë vrasës si shvinë Shqipëri dhe cilën si agent special popse, britanik. Po pëse pikërisht kjo zgjedhje, se nëse do marim kjoz për të mirë që në pistën e hakmarjes mes dy familjeve, pëse do duhet të kontraktoj le të më këtu kështu një grupë kriminal nga Britania e madhe për të kryur këtë vrasje, mendonin se do të linin më pak gjurëm? Uh, besoj që kjo ka qenë dhe arsua kërësore që ato kanë menduar këtë të nuk para flasin, nuk para i din shumë një rasi këtë po vrasin. Ne kemi patur dhe një rasi, është vrasja Behar Sofis në Tiran, një gjarë që ka të nënditë Tiranën dhe nga të arrestuarit, katër për i tyra asë nuk e din fare se ku që ishte objektivi edhe për logarit ku do të vristin. Pra kjo është ideja. Ato kanë patur bindjen që do ishte më mirë me vrasës të uaj për të mos të nëngjurëm, duke ditur që dhe grupet kriminale që operojnë Shqipëri, ndërlidhen me njëra tjetërën, kanë interesat për bashta ekonomike, dhe në një moment, të dhe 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 në një një moment mund të dilin zbuluar.